Një tjetër është në Elbasan, tezja është në Itali, daja është në Elbasan. Ka nejti çikë, nuk kanë dasht me u largue, ke parasysh njerëzit e mamit kanë dasht me nejt. Ajo tezja që na bëri picën me patate. Sa doja ta thoja. Tezja nga Italia që erdhi mas 6 muajsh, eko. Vdekshim ne për tezen që na bëjnë patate me vezë, furret si teze Vali jem du fort. Edhe tezja e Dises, picë me patate. Picë me patate. Ishalla kanë kënë patate të holla me teze se. Për zotin trasha edhe brumi trasha. Jo, po e di sa kam qesh pastaj kur kam pa në një menu në Itali që ekzistonte me vërtet pica me patate dhe me gjëra tjera, po ne s'kishim pa një herë në Me gorgonzola, me djathë. Do dikush do mu ngop me patate edhe në brumë. E ndërsa unë kam vetëm një teze, teze Dila që është tani. Dila? Po, Dila. Dita e ka imja, thash se kishim edhe tezet i soj dhe na morën. Na morën në qafë. Tipik emër mirditore krenare. Dila? Dila, 75 vjeçe tezja ime. Dil më e, dil. Dila fix. Dila? Po. Nikoli? Pastaj një teze imja ka humbë jetën 17 vjeçe. Dhe pastaj tezja ime tjetër 64, që kisha në Tiranë. E imja e ka Afërdita. Emër i bukur Afërdita. Dhe është mami im, daja dhe tezja ime. Edhe i thirrni Dita për shkurt. Dita. Po, po. Mami im është më vogël. Dita. Shkodran ti i thënë. Ditë maj, hajde ma jerë. Dita. Mu më pëlqejnë emrat tipik shqiptar, them drejtën. Unë dhe motrat e mia kemi krejt me J. Jetmira, Justina, Juela, Juliana. Po pra, e paska pas një gjë me J, babi jot. A e Himariotja me J, thu ka qenë? Varëset i kemi gjitha me J, Gjanat me J, kështu me J. Ka pas fiksim J, pse e ka fiksim J-në? Babi? Jo. Ja kanë gjithë Jetmira, gjyshi im të parës, dhe me J. Justina më duket ja kanë gjithë mami, Juela ma kanë gjithë mu Justina mu. Ne jemi Edisa, Gabriela dhe Nergis. Se di, ka, ka fëmijë që i kanë me të njëjtën shkronjë. Edhe unë më pëlqen ajo ideja me që të kombinohen emrat e fëmijëve. Për shembull Marlon, bësh ti një gocë, Mabel. Oh, Mabel est très belle. Mabel edhe më pëlqen. Mabel është emër i bukur. Ose edhe Bella. Mabel, e bukura ime. Ne kena vendos vetëm Marlonin një herë se duke pa jetën se është e vështirë, me zor ja dalim me djalin jo ma me tjetër. Ashtu, a? Po, po. E ke parasysh kur je në dashuri je në fillim thu 3 4 5 6 7 8 9, hajde, është jo luj futboll. Kur e mendon pastaj e shef vetë e kupton tamam. Edhe vujtjet që një femër ka, në fakt se Enxhi ka vujt. Ashtu? Po normal se e kishte me lind normale. E bëri me operacion. Po. Pastaj kemi hum një fëmijë para se me. Oh. Pa, para se me lind Marloni ka dështu nusja. Dhe më duket është një një trend tani i gocave që po dështojnë, nuk e di, a është nga ushqimi, a është nga Ka shumë probleme me shtatzaninë, me fertilitetet, me këto. E ka kap në kohën e Covidit, ndaç me ditë. Pra e kapi Covidi mas dy javë dështoi. Ishte bash dita kur shkun për ultrasound. Sa gjynah. Në hera parë në jetë teme, hera parë në jetë teme që isha gëzu kështu në maksimum, edhe me rrjellshin lot pa ndier që po qaj. Hera parë, kurrë s'kam qajt kurrë ashtu. Imagjinoj çift të ri që mezi e pret atë fëmijën. Lollesh, lollesh çik, por në këtë rast vetëm dolëm. Tha doktori, tha, më fal, tha, por nuk e nuk jeton më. Oh. Doshëm një muj kohë, e morëm veten se të ri ishim, Forca kishim të ri, a kupton, kur je i ri i kalon gjërat. Pastaj vdeksha për te mas 12 muajsh. Duket 12 muaj, diçka e tillë, 14 muajsh. Ka lind djali. Sa mirë.